qendra e rëndësishme ekonomike e tregtare e Kosovës, rrymte në shekullin e 19 me qendresën dhe zhvillimin e vet 2000 vjeçar. Në këtë regjistër të vjetër të këtij qyteti, shkruhet se më 15 gusht 1860, prindërve Arsen Idromeno e Roza Saraçi, u lindi një djalë, që quhej Nikola. Familja dhe bashkëqytetarët do ta thrisnin Kolë, Kolë Idromeno. Shkodrane, janë gjendur dhe vazhdojnë të ruhen veprat të çmuara artit të autorëve të vjetër, vendas dhe të huaj. Në këtë mjedis atë dhe dashës dhe artistik, poritën dhe formuan shumë bijë të popullit, që historia e luftrave dhe historia e artit në tiradhiste ndër faqet e ndritura. Mësuesit Andreas Skanjeti e Pjetër Marubi do të zbulonin dëshirën e dhuntin e ti për vizatim. Sprovzat e para janë disa etyde nga jeta dhe pamjet e vetmijës. Miqeni, Kalaja, lumi i bunës, peshkatarët. Duke i çmuar talentin, e çojnë për studime jashtë atë dheut. Kur arrita në Venedik në 1875, kujtonte ai, u paraqita në akademi. Në fillim nuk deshën të më pranonin se më shihnin të vogël. Dola shkëlqyeshëm në provim, dhe të gjithë profesorët më shikonin me habit. Kola e braktis akademin shpejt, dhe për 3 vjet punon në studion e një piktori venecian. Që për te Adriatikut, kishte dëgjuar jehonën e luftrave të popullit, në nënheqjen e lidhjes shqiptare të Prizrenit, dhe i shtyr nga ndjenja të vetare kthehet në vendindje me 1878. Në këtë dorëshkrim, 100 vjeçar, e janë partiturat e bandës muzikore të qytetit, të shkruar nga kompozitori Palo Kurti. Kolë Idromeno, që ishte instrumentist shumë i mirë, merr pjesë në bandën muzikore që ekzekuton marshin e lidhjes shqiptare, me të cilën përcilleshin vullnetarët shkodran në mbrojtje të tokave anëtare. Një tërmet i fort goditi Shkodrën dhe rafshoi pjesën më të madhe të qytetit. Dokumenti më i vjetër që flet për fillimet e punës së Kolë Idromenos si arkitekt është një projekt që mban vitin 1907. Më shumë se 60 ndërtime private e publike, institucione kulturore e industriale, të cilat Kola gërsheton gjinitë e artit me arkitekturën, edhe sot përbëjnë vlerat të veçanta artistike, studimore e muzeale. Piktor, skulptor, fotograf, muzikant, skenograf, njëri i shumë mjeshtrive si marangoz e kovaç,
mekanik e kine operator, a ju bëshpejt një artist i shumanshëm, që bëj njohur brënda e jashtat dheut. Ai e quajti studion e vet me fjalën e bukur shqip dritëshkronja Idromeno. Në vitin 1912 organizon shfaqjen e parë të filmit në Shkodër. Pasioni më i madh i Idromenos do të niste me pejzazhet në vitet 80 të shekullit të kaluar. Shkrepi i ulqimit, lugu i kaçakëve, pejzazhi i bardhajt. Frymëzimin e gjente kudo tek njerëzit, pranë tyre. Kishte diçka nga përvoja e tij si fotograf që lejonte të zbulonte karakteret njerëzore, të zbulonte të bukurën e natyrës dhe ta derdhte atë në art. Motra tonë, një fari portreti pikturës realiste të rilindjes sonë kombëtare, quhur si Gjokonda Shqiptare. Kjo vepër mban datën 2 shkurt 1883 dhe autori ishte vetëm 23 vjeç. Viti 1888 do të ruan të për të parën nga dy ngjarje tragjike që pasuan njëra tjetrën. Vdes djali 2-vjeçar i vetmi fëmijë i tij. Dy vjet më pas, krejt papritur, vdes motra e tij e dashur tone në moshën 31 vjeçare. Por ai kishte bërë diçka për ta sfiduar këtë vdekje, duke e lënë përjetësisht të re e të bukur.